Sot quna jemi me një tjetër video 3. Unë sot do los Dream League Soccer 2024 quna. Sot e kemi ndryshuar fare se qa do bëjmë. Sot unë nga ekipi gol që kisha, unë mora një ekip Max. Edhe unë sot do të testoj në video se si është eksperienca ime me një ekip Max. Këtë ekipi Max quna ma dha ky këtu, që është tek serveri i Discordit, një big shout out për Endrin. Në Endrin, nëse po e shef këtë video, faleminderit shumë për ekipin tat. Tani e kam unë për gjithmonë edhe kam për të bëj kick. Së bëj shaka se s'kam për të bëj. Sot çuna un kam për të bërë një lojë. Do të thënë do los një lojë edhe kam për ta parë nëse me këtë ekipi Max jam më mirë se çam me ekipin Gol. Por që do jem më mirë me këtë ekipi Max, do më mungoj shumë se veç 24 orë do e mbaj. Do qaj tash. Nëse çuna, nëse jeni ti, na çoni 10,000 subscribers para se të vi viti 2025. Viti 2025 sa vjen afro, kështu nëse jeni ti, shtyni butonin subscribe. Gjithashtu bëni follow në Instagram dhe të servi mi Discord-in. Këto të dyja do më jeni njoftime për videot që un bëj, kështu mos u mbisni. Pa un përkohë, le të fillojmë me videon, edhe kjo ekipi Max do më mungoj shumë kur ta heq. Ose po ta bëj një plan unë që mos ja jap më kurr. Ok, çuna, siç e shikoni, ja ku jemi këtu, edhe ja kam ndryshuar emrin sa për video dhe pastaj do ta ket prapë emrin siç e kishte, edhe do t'ju tregoj ekipin. Shikojni ç'a ekipi është. Shikojni, do me thon ku e shef kshu, më bën ta kem përgjithmonë si ekip, po ja që nuk mundem. Ka Ronaldo, Haaland, Bellingham, Neymar, Valverde, Mane, ka 7 orë më vonë. Substitution, s'ka plot lojtar super që mua më bën që ta kem këtë ekip, po ja që nuk mundem dot. Kështu që loja parë çuna është kundra Tottenhemi. Ju e dini arsyem se s'los live, nuk los live se gjithmonë bëjnë rage quit ata dhe do më bëjnë videon për lesh. Stop the cap. Kështu që neve do jemi kundra Tottenhemit, edhe do shikojmë nëse sot do ta shkatrojmë Tottenhemin ose po. Le të nisim neve me një ekip Max. Një ekip perfect fare. Ok, ka topin Cancelo, e qënë të Ronaldo, Ronaldo të Valverde. Valverde, po bëjnë pas mërë Valverde, si edhe jenë nga një lojtarët, jenë nga Maxt. Qashtë tash, që bë Valverde? E qënë Ronaldo! Isha për pak të e bojnë një super gol long shot, po ja që nuk munda. Ok, e ka topin Arnoldi. Van Dijk me kok! Sa afër isha për pengoj Ronaldo, e pengoj këtë plera. Varja. Ok, e ka topin, e ka në topin të Tottenhamit. Ok, merë topin Ronaldo, Ronaldo! Ecës. Ok, duke se na e dha neve, ku është Haalandi? Pse s'kishte shpejtësi kjo Haalandi, what the fuck? Më duke se si jam su me këtë ekipin Maxt. Vaj lesht, njën kam su shumë me këtë ekipin Maxt. Ok, e ka topin Van de Ven, Johnson. Ok, Haalandi, qënë të Bellingami. Bellingami të Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo e të shoj prap jashtë, nuk e di pse muti nuk po njësë mirë tani. Por do bëjmë një super lock-in të kjo lojë sepse nuk po njësë mirë. Merë topin Bellingami, i gjua! 1-0 për ne, super top bins me Jude Bellingamin, me lojtarin që gjithë gocat bëjnë simp, edhe youtuber i The First Station që gjithë gocat bëjnë simp. E ka topin Neymari, u Neymari shpeci e bukur kjo djalë, e je për... Ok, ka topin Valverde. Jepi pas për të Ronaldo. Hecu Ronaldo, Ronaldo. Cristiano! Shënon gollin e dytë këtë djallë. Ky bën një super goll. Cristiano Ronaldo. Ok, ka topin Madisoni. Ka topin Haaland. Hecu Haaland, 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 Haaland. Super Haalandi. Bën një rulet. Wow! E ja triblon bëthën këtit. I gjuan, ok. Në qova korne. Ok, të neve tani do e krosojmë me Alexander Arnoldin dhe Van Dijk-u që ka me kokë. E pret për tjeri. E pret për tjeri. E kanë topin Romero. Romero të Dragusine. Merë topin Alexander Arnoldi. Hecën Arnoldi, Arnoldi. E pason të Kalandi. Hecën Arnoldi. I gjuan! Më kujton kotë ku e kam pas Arnoldi në ekip edhe më bësh shumë emocional tani. Qas bad ore. Ok, ky është goli i tretë që bëm me Erling Haaland. Dhe do shikojmë nëse do bëjmë edhe një gol të katërt, do bëjmë 4 gola që në pjesë parë. Ok, ka topin Ronaldo. Faleminderit ti Madison që më dhe mua. Ka topin Ronaldo. Et Ronaldo! Po si muti mba për ba me portierin ta priti? Si ka mundësi? Arnoldi, kësaj radhe do ta bëjmë një gol me kokë me Van Dijk-un. Ecën Van Dijk-u! Po jam talent, jam legend. Nuk e di, ky ekip është ekip flak fare. 4-0 që në pjesë parë.
Edhe maroj pisa parë çuna. Pisa parë ka maru 4-0. Do shikojmë nëse pisën e dytë do shënojmë na i gol ose jo. Okej, kemi bë një gol me Bellinghamin, një gol me Ronaldon, një gol me Alandin e një gol me Van Dijkun. Goli i Ronaldos është me asistin e Valverdes, edhe i Alandit dhe Van Dijkut është me asistat e Arnoldi. Do të thënë Arnoldi ka bërë dy asista, dhe ne vetë shikojmë se çfarë do bëjmë këtë pjesë të dytë. Dhe inshallah këtë pjesë të dytë e shkatërrojmë fare të trenimi. Let's go. Valverde. Arnoldi e çon tek Mane, Mane, o Mane. Ku e çon te Dragusini, e çon te Dragoj, çka ka emri ky? Blendi Fevziu. Valverde. E çon tek Alandi, Alandi tek Ronaldo. Si mutin e kam kap shtyll atë. E ka topin Sar. Sar e çon tek Vlahovic. Vlahovic e Johnson, okej, okay, ka topin ky. Pason, Alandi, Alandi tek Ronaldo. Ronaldo, o Ronaldo, ke unë dy shanse dhe tashi, po ja din racën o pjak. Që e tu bo? Ronaldo, e qon tek Alandi. Alandi për këtu, a kishte gol, perfekt. Këtë se prisja ta bosha gol, thashtë dhe qosha jashtë ose shtyllë. Nuk e prisja hisë ta bosha gol këtë. Jemi 5-0 dhe tani. Për i Madisoni, e merë Neymari. O Neymar! Ronaldo. Bellinghami, e qon të Kalandi, hecën Alandi me një shpici, bën një mut këtë djallë, bravo, e dhe të Romero, Romeo dhe Julieta. Ok, Bellinghami, Ronaldo, wow Ronaldo, 20 vjeçari, super zombi një gol, 6-0 për ne qëra, gol i 6 me Cristiano Ronaldo, super perfekt, imitues shumë një me këtë ekipin që është Max, po të shikojmë nëse neve mund të bëjmë edhe 4 gol atje që ta qëmë 10-0. Alanti për një pas të bukur të Cristiano Ronaldo, hecëm Ronaldo, hecëm Ronaldo, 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 Mos! Okej, okay. Me throw in, është out, Cancelo, Van Dijk, Van Dijku, Neymari, Ronaldo, e qon tek Alandi, transversa Alandit, transversa këti djalit, okej, okay, ka topin Ruben, edhe Rubeni bën një mut, Van Dijk e mos kujtja dhash, mos kujtja dhash, shit, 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 Ruben, bravo, mos, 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 ok, bravo, Arnoldi e qon të Kalandi prap, Alandi e qon për të Ronaldo, ok, e pasin prap tu, hecë Mane, hecë Maneja, hecë Maneja, nuk ka shpejtësi se është lodhur, Alandi me kok, ua, e qova prap jasht, shit, ok, quna, full time, ok, është full time, edhe man of the match është Erling Haaland. Kemi bo, një gol me Bellinghamin, dy gola me Ronaldon, dy gola me Alandin, dhe një gol me Van Dijkun. Një jemi kundra Chelsea-t, ta shqit, seriosisht. Jemi kundra Chelsea-t, quna. Ta një neve do shikojmë nëse do fitojmë kundra Chelsea-t. Kjen, nuk jem regull ti, si jem regull. E ka topin e një skjur, u, kjo bluze që i ka shumë e bukur. Kjo bluze që ka bo kjo quni. Ok, e ka topin për e njësin këta. Ok, o, pëse për njësin këshu këta. Unë e kam ekipin nga 900 over e dhe Ruben. Ku e qove mërë, o, o, o. Nuk e di pëse njësim ka shkesh. Jo, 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 jo. Ok, e qoj e jasht, e qoj e jasht. Tani neve do futemi në aksion, ok. Ruben, Arnold, Mane, e qon të Kalandi. Hecën Alandi, hecën, hecën Alandi, e pason për të Cristiano Ronaldo, hecën Cristiano Ronaldo, Ronaldo! Shënon gollin e parë Cristiano Ronaldo! Ok, ka topin Cancelo, Cancelo tek Ronaldo, hecën Ronaldo, hecën Ronaldo, ka për të mbosh, ose mund të jetë tek Alandi, edhe Alandi bën gollin e dytë. 2-0 për ne. Ok, me këtë ekip quna mas gjitha ty në analizave, me këtë ekip jam më i mirë. Arsyja pse? Po sepse është Max të pjak, pranej. Cancelo, Van Dijku, Neymari, Ronaldo, tek o Aland. A e cën Alandi, o Aland! Ronaldo, Bellinghami, e cën Alandi për sëri, e cën Alandi, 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 Alandi! Shënum gollin e tret, quna. Shënum gollin e tret e vërtet. Oke, Palmer, e qon tek Chaloba. Chaloba! E qënë të këmadueke. Qa emra, shoke ka topin kyrë, Ronaldo, Bellinghami, Alandi, Mane, o Mane, Arnoldi, Alandi, shi, unë si marrë vesh të lojtar, edhe marrin topin dhe aja apin prap qelqit. Jo, ishte shumë goditje koti, në ta kisha bo pak më të madhe këtë goditje. Oke, e ka topin Petrovic, Petrovic se këbati Jashilervic,
Va dje shi levic të kë mish të vici. Mos, të nuk duhet ta kisha dhënë përpas. Vaj lesh, e ka këtë hopin Cristiano Ronaldo. Ronaldo! Shënon golin e katë të Champions par. Do me thënë, edhe lojnë e par, edhe lojnë e dytë, gjithmonë nga pjesa par kam shënuar veç 4 gola. Të një të shikojmë nëse në këtë loj mund ta bëjmë do 10-0. Inshallah e bëjmë. Ka topin Valverde, Bellingami, Ronaldo, e çonte Kalandi. Kalandi bie. 5-0. Ky tim është një cheat code. Zotin e madh, ky tim është një cheat code. Okej, çuna marrën pjesa parë. Pjesa parë kam haru 5-0, një pjesë e bukur. Kam bërë 2 gola me Ronaldon, 3 gola me Alandin. Cancelo, të bëjmë team boost. Okej, Ronaldo tek Mane, o Mane, ç'ishte kjo shpejtësi? Ja, fallo bur. Gjithmonë sa që du me bë 10 gola për herë do më gjej në justifikim Dream League. Okej, varja, Van Dijk-u. Më çon tek Bellingham-i. Bellingham-i tek Alandi, Alandi tek Ronaldo, hecë Ronaldo. I bie 6-0. 6. A një javë i ka kaluar, hiku na mendorja. Okej, vëm golin ti me Ronaldo, 96 over. Si lojtar, do me thëmë me këtë lojtar neve me qas mund bëjmë, edhe pse është 20 vjeq. Mudryk, Gallagher, Nicolas Jackson. E ka të topin Bellingami, e qënë të Ronaldo, Alandi, e qënë të Ronaldo prap, Ronaldo prap, ata dhjefsha kokën tate, më mirë se të hysajt. Okej, Ronaldo, o Ronaldo, shpatët më shok, shi. Okej, ka topin Bellingami, o Bellingam, Valverde, Alandi, uaj, priti portieri, shit, okej, kemi pas disa raste që kemi qenë të pa fat, po për kësaj radhe do t'a bëjmë një gol me kokë me Van Dijk-un, shifini. Ju a thash e dhe bëjmë një gol me Van Dijk-un. Hajde, ishala, hajde. Ka topin Alandi. Ecën Alandi, 8-0, super, 8-0 për ne quna. E bëm gol një tjetër me zotërin Erling Haaland. Okej, ka topin Palmer. Palmer qënë të Nkuku të një mari. Falim deri të Nkuku. Ronaldo. E qënë të Bellingami. E qënë Bellingami me një shpici. Wow, që shpici e bëm Bellingami. Edhe i gjuan. Jo, u me këtë ekip jam shumë kriminel. Me këtë ekip jam shumë kriminel. Ja, kriminel fare, ro. E qënë. I gjuan. Jo, nuk ka mundësi, jo, pe gjera për tjerë janë huma fare. Nuk e bona dot. Ua, ishim shumë afër me bo golin e 10, shit. Nëse quna, shpresë se ka pëlqyer kjo video, nëse doni sa më shumë video me Dream League Soccer, atër komentoni poshtë, ose sugjeroni ndo një lojt tjetër, atër e keni komentimin, atër e keni falas, kështë komentoni, like, subscribe, comment, dhe shivemi në video në radhës.